Një ditë e kuptova që ai djali u lidh me mu. Vetëm e vetëm ta fiton të basin me shok. Unë ta me të, ai filloj të shoqja jam me i fol tonat zezat. Për shëndetje, mas pari du me mbet anonime. Nuk jam aq e fortë sa ta tregoj historinë time, publikisht. Unë jam 22 vjeçare, jam në fakultet, jetoj me prindër dhe gjithçka po më shkon mrapsht. Rikthehem në kohë. Isha ende fëmijë kur u dashurova në një djalë. Edhe ajo dashuri vazhdoi plot 3 vite. Non stop folsha me atë djalë. Derisa një ditë u martu, ai me tjetër kënd, se ai gjithë më ka kqyrë si motër. Ndërsa unë e doja atë shumë. Ai u martu, unë duhet të filloja fakultetin. Po dështova për shkak të kushteve ekonomike. Mu desh të pauzoja 3 vite. E doja shkollën shumë. Po a ditë që ai u martu mu duk si kuru Malkova. Që nga jo ditë fillova kërkim fati. Veç doja të martohem edhe unë, si kur ai. Unë që kur nuk isha fol me dikë, më shumë se shok. Në moshën 19 vjeç, hapa Facebook, më shënojshin disa djem. Me njani fillova me fol. Ai më tha, duhet me dal jash mu martu me letra. E pas që nuk musha me vazhdu ashtu, e ndërpreva kontaktin. Tani fillova me një tjetër, pëlqej tepër biseda, ose e mashtroja vetën. Nuk e di po, shoqja më tha, ku po do me shku, bjesh prej qyteti. E ndërpreva kontaktin edhe me ta. Nuk shkoj kohë gjatë, më than shoqëria për një djalë e lidoshin e sene. E pranova fora pak, e dalim aty ndodhi edhe puthja parë. Edhe pse unë nuk izesoja kur si të parë. Nuk isha pik ndjenja për të. Ashtu folsha thoja që do të bëhet mirë, me ko, por jo. Një ditë e kuptova që ai djali u lidh me mu. Vetëm e vetëm ta fiton të basin me shok. Unë ta me të, ai filloj të shoqja jam me i fol tonat zezat. Nashta nuk jam perendesh, ama që ta nuk e ka meritu. Shko një vit e pranova fakultet Janisa, pik vëndet nuk isha. Hupa edhe vitin familja jam nuk e din tash e kam përvu prap me fol me dika. Si për sher, apo fat të gjithë ishin me një qëllim e njani për tyne ishkan lidhje me qiken e agjit. E pasja ta janë da, ua te kun. Ai me kuptu arsyen pse janë da. Por na me familjen e agjit nuk folim. U lëndova tepër po e harova edhe tash familjen. Familja me thot gjaje një tjetër, se t'ka atë koha. Motra vogël e ka gjet e shka ku jem nuk po martojnë, se e shkelin të madhen. Jam aq keq, po du më martu me ik dyku e nuk e kam paramendu këtë jetë. Tash po më folin tre djem, as njani nuk po pëlqen. Si është po du me ik prej shpije, e mja lëshu renin motrës, e mos mjë bo barë. Familja më dojnë tepër, e ndoshta nuk e duke sen kjo jetë, po nuk isha forcë ma me majtë mbrenda dyku dhe deshta të shryhem me ju. Ma fali për kohën që jam ora.